كم دمر بلا قران ما يموش زمرات يوتيمان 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 كم دمر بلا قران نين بوش زمرات بلوتيمان كم دمر بلا قران نين بوش زمرات بلوتيمان عايش كل جنسي كل سفرالي جان بوتن انبان عايش كل جنسي كل سفرالي جان بوتن انبان تيالي بر ايبرتات وذرا في ياسنا كتيات تيالي بر ايبرتات وذرا في ياسنا كتيات كوش لزان ضد بينا Vullës e pejgamberis Muhammed a.s. të nderuar misafir, të çmuar prindër, më lejoni që në fillim të ju përshëndes me përshëndetje më të ngrohtë islame. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja mirësi begatit e Allah qofshin ju. Të dashur misafir, të gjithë ju dhe ju urojmë për mirë se ardhje në mesin tonë me rastin e duas së hapnes vjetore të përfunduar nga nxënësit e mektebit pranë xhamisë së Kabahit. Prezenca juaj e zbukuron edhe më tepër, por në të njëjtën kohë na jep gëzime më të mëdha. E lusim të madhin sot që Allahu t'ju nderoj. Imani sot thot në fjallën e ti, e kush kërkon fe tjetër përmes fes islame, ati kur se si nuk do t'i pranohet, dhe ajë në botën tjetër është të ndër të shkruajt. E i dërguar i Allahot, Muhammed a.s. në një hadith të ti në të shikon dhe thot, më i mirë për jush është ai i cili e mëson Kur'anin, dhe jo mëson të tjerëve. Të nderuar prindër, të respektuar misafir, gjithë ne e dimë se fëmijët janë emanet i dërguar dhe i dhënë nga Allahu për ne. Andaj, këto janë që vahirët pasuria jonë e madhe që na ka dhënë imani Zot. Dhe këtë pasuri, ne duhet të përpiqemi që ta ruajmë dhe ta mbrojmë. Mbrojtja e fëmijëve ai është vetëm në sajë të edukatës së mirëfillt, si në të dije, por në të njëjtën kohë përgatitjen e fëmijëve tonë për në botën e ahiretit. Nëse ne nuk edukojmë si duhet gjeneratën tonë të re, atëherë kemi thyer emanetin që Allahu na ka besuar dhe kemi humbur pasurinë më të madhe e që është fëmia. Thët një thëmje e urt, atë që kemi mbjellur dhe atë do të takojmë. Andaj, të respektuarit e mi, nëse të shiron dhe mendon që të fitosh për një vjet, atëherë mbjell një fat. Nëse mendon që të fitosh për 10 vite, atëherë mbjell një pemë. Nëse mendon që të fitosh për më shumë se 100 vjet, atëherë edukon një gjeneratë. Ndërsa Islami na mëson edhe më tepër dhe thotë se nëse mendon të fitosh këtë botë dhe botën e ahiretit, atëherë edukon fëmijën e tu. Dhe krejt për në fund të nderuarit e mi, ne duhet gjithsesi të punojmë në fëmijën tanë që t'i mbrojmë nga sfidat e kësaj jete ku shumë shtëpi sot përvëllohen digjen si rezultat i devijimeve të fëmijëve. Andaj, Allahu fuqiplot kërkon nga ne që ne gjithsesi të kujdesemi dhe Allahu do të na llogaritë në ditën e llogarisë
ku thot, o ju që t'i besuar, ruajmën e vetën tuaj dhe familje tuaja nga zjarri dhe nga djekse të cilës janë njerëzit të dërguar. Edhe njëherë ju urojmë mirë se ardhje, Allahu ju shpërblet për prezencën tuaj. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Huwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Wa lillahi l-hamd. Allah.
Pra, a i kryoj qdo gjë. Zot i u tha me lekëve, unë dhe të kryoj në topin e këmbës. E kjo është njeri, të cili e kryoj të njohë madhërin e ti. E kryoj nga balta e më pas i dha formën më të lumë. I fali shpirtin duke dalluar nga gjithë krijesat tjera. I dhuroj mendjen dhe diturin e cila i lakon çdo dyshim dhe shpije drejt besimit të vërtetës. I dha në shërbim të udhëzimit shqisat e ti dhe në të njëjtën kohë i asqaroj rrugën e drejt nga gënjeshtra. I fali çdo gjë ka se dalloj dhe quaj ti halife më këmbës në ti. Dërgoj me i gamberë si u nërëfyës me i njohjes së vërtetës. Ata në mësua se kush është kryuësi si dhe si duhet adhuruar madhërin e ti. Allahu në lartësor, si dhe e madhëruar në përmjet emrave të ti më të mundur, me të cilat e mërtoj e Zoti, e mërtoj e Zoti vetën e ti. Atëre dhe sonë nga së është i vetën, gjithë kush i drejtohet ati. Allahu për ne është, e Rahman, e Rahim, e Gafar, Malik i Jomi ti. Nuk ka li, as nuk është i lindur, dhe asë kush nuk është i barabat me të. E uzu billahi minë shëjtani vrajim, bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alemin, errahmanirrahim, malik yevmiddin, iya vetëm ty i të adhurojmë për vetëm prej te e ti më kërkojmë. U dhe zonë në rrugën e drejtë, në rrugën e atyre dhe të cilën kje bekimi, e jo në atyre që i dëruam dhe që kanë kumbu. Pejgamberi a.s. ka thënë, Allah o Fatër, e kam darë namazin dhe mirëmejën dhe rabi ti në ty gjysma, dhe i rabi dhe të fitoj atër për të cilën është të lullu. Kur rabi thotë, Elhamdulillah, rabi në alemi, Allah o Fatër, rabi më rëdëroj, kur rabi thotë, Errahmani Rahim, Allahu Thotë, Robi më lartësoj. Kur Robi Thotë, Maliki Jomiti, Allahu Thotë, Robi më lavdëroj, Robi më shtipitur madhërisime. Kur Robi Thotë, Ija ke na buduve, Ija ke në sajin. A i Thotë, kjo është të mit meje dhe Robi ti, dhe i të tapitoj atë për të cilin është lutu. Kur Robi thotë, ih tine siratën mustekim, siratën në dhine në amte alehi, gajri në mandubi alehi, mëllet dali. A i thotë, kjo është dhe për Robi ti, dhe i të ketë atër që ka kërkuhu. Ayet-i Kursi, ayet-i Mardusor.
avut un shiruaj si më shiruajsi. Allahu është një, s'ka zot tjetër përveç atij. Ai është omnipotent i përhershëm dhe i përjetshëm. Ai nuk kotet e as nuk e zgjumi. Gjithçka ka në qiell në tokë është vetëm e tij. Kush mund të ndërmjetësoj tek ai vetëm zemrën e tij? Ai ti të dashme që është frantyrë dhe të ardhme. Nga jo që a i ti, të tjere ti në vetëm atë sa i ka të shiruar. Kursia e ti përfshin qiri dhe tokën, kurse kujdesi ti me të dyja me nuk i vjen rënd. Ai është më i larti, më i mali. Pejgamberi alejhi selam ka thënë, kur shkoni në shkallë për të vjetur, lexoni ajetin kursi deri në fund. Në mënyrë që Zoti të jetë në mbrojtjen tuaj dhe që shejtani të mos ju afrohet deri në mëngjes. E'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amen ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون صدق الله العظيم. الذين قتلوا في سبيل الله
والشمس والقمر ليتهما لي سواء
لو أنزلنا هذا
namazi. I madhë të thot besim, e besimi i ka gjashtë kushte, e ato janë. Besimi në Zotin një, besimi në Allah, besimi në melekët ëngjit e Zotit, besimi në librat kitabet e Zotit, besimi në të dërguarit pejgamberet e Zotit, besimi në ditën e kiametit, ditën e gjykimit, besimi në kadam dhe kaderin e Zotit. Islami ka 5 kushte, shqiptimi shahadetit, falja e namazit, dhënja e zekatit, agjërimi Ramazanit, vizita e gjabës, kush ka mundësi. 4 kushtet e abdestit, larja e fytyrës, larja e duarve deri në bëryla, vërkimi i kokës me dorë të lagur, marrja mes, larja e dorëve deri mbi nyje. 3 kushtet e puslit, shpërlarja e gojës, shpërlarja e mundës, larja e tërë trupit. 3 kushtet e tajmumit, bërja e mjetit, vendosja e çuprakëve të dorës me dhe të pastër dhe fërkimi i fytyrës. Vendosja e çuprakëve të dorës me dhe të pastër dhe fërkimi i krahëve që mbi bëryla. Me dorën e majtë fërkojmë krahun e djathtë dhe me dorën e djathtë fërkojmë krahun e majtë. Namazi. Namazi është kushti i dytë i Islamit, kryerja në të cilit e ka për detyrë çdo musliman e muslimane. I dërguari Allahu thotë: "Ajo që e dallon besimtarin nga jo besimtari është namazi." Prandaj, kush e vet namazi ka hyrë në radhën e jo besimtarëve. Në mënyrë të namazit të jetë plotësuar dhe i plot dhe i pranuar nga Allahu, duhet plotësuar 12 kushtet e namazit. 6 para namazit: marrja abdest, të jetë të pastër trupi, rroba dhe vendi, të mbulohet ka urreti, namazi të kryhet në kohën të caktuar. Drejtimi ka kipja, bërja njetit. 6 kushtet brenda në namaz: tekbiri fillestar, qëndrimi në këmbë, këndimi i Kur'anit, përkulja në ruku, rënja në sejtë dhe qëndrimi ullur në fund të namazit në ektehijat. Da shëndetit
Oh no!
Zotoj. Ja me dobar e nuk shie me sy, por nuk karë të si. Unë eksistoj e ja me gjasin dhe kam gjeni. Goja ime është formuar si dhe pusqeshe në pari e nuk e përjetuar. A doni të dini o prindërit e mi, fjale e ta do tjetë mami për ty, si dhe fjallën baba nuk e ndaj këti. Sot zemra filloj të mëra, u gëzova pa mas, këtë zemër do e mbush me besime me dashuri. Zdo dike do te për shpilohen, fytyra dhe qytyrët po përpësohen. Me këtë këtë dhe juve të vrapoj, e me këtë kratë të mija do të përqafoj. Më prisni se ka e ndë pak ko, daj nga daj kishtëri me duat e mija po përpësohen. O sa bukur, po qëtite me promrekulloj se si Allah për shto dit po më skalite po më përsos. Yeah.
Atëherë, kur kishin dëruar të fikeshin shkëndijëse dhe fundit të mëratizmi, në linje e në përëndim të tokës, në mesin e një bëllet të shprishur, të devijuar të pashpres, me ne të rëta të ftohta, erdhi djeli i gjithë nga Beris. Në tokën e Mekës, vetëm disa hapa largonjës së shenjë, shtëpisë më të vjetër, Betullahut, të mbritur nga dora e profetit Ibrahim a.s. me të birin e ti Ismail a.s. Në njëra nga tendat e Mekës dha gjabës e një e bia vebin, një një familje në sajë ti, Muhammedin, të birin e Abdullahut. Ajo ra ishte e hërë, 12 Rabiul Awwal, ja sajnatë në Arabi të vitit 571, ditë pas dite e vite pas vitesh, Muhammedin rinte e shvilloj si dhe dinasia e sinceriteti gjithë një më shumë mishtohi. A e kuptoj se kjo gjithës i kishtë Zotin e saj, andaj zemra ti avruar dhe Zotin e vetëm që pa të avruar i kërbuar i ti Ibrahim a.s. E tërë shëqëria jetohet në rejësirën e i dhikarit të shpenimi, sa që në zërisht mi të shimfajsit për së gjallit nga brinërën të tyre, për 20 vjetë zemra ti ishtë në të vërdetën dhe drejtsin e me kasët e dhirën e lëmin, i dhikaria, ignoranca, shprenimi, përndetësia e shumë rikësi, gjithë një më shumë Muhammed në shqetësoni shpirtërisht, andaj ajo kohëve të fundit preferatet e të mi. Pejgamberi i Mëshirës, Muhammed i kumë i bushin të të zetat preferante edhe më shumë për mi. Heshtë të ishte ka kralë menje, si dhe ishte mbuluar zemër në ti të trazuar. Ishin vetëm e ndime që shëqëroni Muhammedi në ata shpjellat të lagët e të erët të hiras. Një ditë për e ditësh, papri i mas u drit i gjithmani e u të natë shpjellat. Në të zbriti e një i Allahut duke qëndruar para shpjellat sira. Me leku Gjibril e shërkoj fort Muhammedin e i tha, ikëre, lezoj. Muhammedin friksuar tha, nuk di të lezoj. Gjibrili sërishtë në bërtheu e më pasta i tha, ikëre, lezoj. Muhammed a.s. i shqetësuar pe i masë e tha, nuk di të lezoj. Ata e me leku fizik duke lethuar me forësën e di i tha, ikëre, bismirat piken dhe di i halen. Lezoj, me endu në sotit në të cili kryoj. Halekan e ibn Zama dhe Mina Ale. Krijoj një riu për gjakut të njëzur. Ikëre vëro, bukëre e gëre. Lezo për Zotit të në guja. E në levi në me bile kale. Më shahitu o mësoj pëndëm. Anë në me me ibn Zama dhe Ma Ale, Mina Ale. Ja mësoj një riu të atë që nuk e dinte. Në shpëllën një ra, në natën e kadrit të muajt Ramazan, Gjibril e Selam lezoj a jetë të shkodjes dhe profetin e fundit Muhammed Mustafa. Transmeton profetin Allahu, se Zoti i Madh ka thonë, o robër i kemi, unë jam kam kaluar punën vetes dhe kam kaluar atën në mesin e juar. Pra, mos i bëni dhunë njëri tjetrit. O robër i kemi, të gjithu jeni të humbur përveç atyre që unë i kam udhëzuar. Pra, kërkonu dhe zimin nga unë dhe unë në t'ju dhe zorë. O robër i kemi, të gjithu jenë të uritur, përveç atyre që kam ushtyër mu. Pra, kërkoni t'ju ushtjek dhe unë në t'ju ushtjek. O robër i kemi, të gjithu jenë të shvequr, përveç atyre që unë i kam vequr. Pra, kërkoni veqjet time dhe unë në t'ju veq. O robër i kemi, ju bëni mëkate natë e ditë, e unë i shlyoj të gjitha mëkate. Pra, kërkoni nga u falje dhe unë në t'ju falë. O robër i kemi, këto janë vepra tuaja të cilat e ku janë të ruajtura dhe të llogaritura, e për këto unë do t'ju shpërblej. Pra, a i qëtë e mirë dhe të falendroj Allahu, dërse a i qëtë e keqë dhe të mos e fajsoj asë për zvej vete. Rua në zotin. Letër për nga berit i të dashur. Po ti shkruaja letër për nga berit i të dashur dhe ti kisha thërë. Esselamu alejke u rahmetullahi u berekatuhu. O për nga berit i dashur, kjo është letër e për më e bukur që kam shkruajtur ndo një herë. Por sigur kam fri nga lafësi i. Koha në të cilë jetoj unë është shumë
dhe do të qëndroj fort, sepse ti e mësuesi më i madh i njerëzimit. Resula Yeah.
dashur mosafir, më lejoni që në emër të muftinisë dhe tokës me rastin e përfundimit të këndimit në Kur'an e Kerimit nga një grup të vijuzve të mësim besimit islam, në xhamin e Gamgamit të Vetos për para hoxhës së nderuar në Hirpin Diganiut, që në emër toj të përshëndes pjesëmarrjen e krimamit të muftinisë dhe tokës, magjistër Jupe Benisimonin, operativën e muftinisë, o gjullarë dhe nderuar, edhe gjithve juve si gjemat të cilët me prezencën tuaj e begatuar edhe më të matë për këtë manifestim të datë, duke lutë Allahun fuqiplot që vetëm majtë u shpërblej me shpërblimet e veta që ka madhreja ti në gjenë të kërdasë. Unë do të lusë krimonin që të merë fjallën e rasit, pasi onë shë manifestimi posaqëm, pas fjallës së krimonit do t'i ndanë diplomët për të gjitha ta vijusë të cilët e këndonë me sukses vërrimin përfundimtar, edhe ndërkohë me sigurit do t'vije kohë dhe për faljën e namazit të drejtë. Sa dhe i letur projekt krimonin që të marë fjallën e rasit. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabih. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. صدق الله العظيم. ويقول المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما قال أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فلنبرينا تقديما بتقربنا الله جل شانه ونل لله. صلوات الشهادة والمحمد مصطفى صلى الله عليه وسلم حميل نتي فاس شوق تي وبرتجيس أتا سورة الديكين روح نتي دير نتي كيامين. I ndërruar i imami i kësaj gjamiet, i ndërruar i profesus i riasetit të arsis, petare islamët të nëmëris me gjënis, i konsidretori përqesje kulturore mua në pëndi në gushit, të ndërruar imam më gjëllar, ndëruar gjemat, të dashur dëzës, e të gjithë që jeni prezentu, në përshëndetje, në përshëndetje, selamu alaikum, rahmatullahi barakatuh. Në përdej, të flite, pas ati programi të përgashëm, se kishe përgatitur në dëmës i zbashku me mualimin e tyre, ndoshta i akupat e zetene ati përreshtimi që e patu gjatë në dëzimit të këti program, me gjitha të ne në të muftinit bashkë si sërkare islamë të petohës, ne në të muftinit i cili në këto momente në është një dua hakë tjetër, me këtë razë përgëzoj i uroj të gjithë ata që kontribuan që këta ndonës pararejësot të paracjeshin atë program të pasë. Për hajë, këtë ndonësë. Këto me vërtet janë të mrekullueshme. Kjo dit do të mbetet në kujtesën i këtë ndëndëve, se kanë bënë hapën. Dhe
dhe Zoti insha Allah në rrugtimin e tyre gjatë tjetër do të vazhdojnë mësime në për drejtimit e nëndryshëm dhe mund të themi, me plot të drejt mund të themi se këtë milet, këtë popull do të përfaqësojnë në për të gjitha ata institucione që do tjenë do të përfaqësojnë në mënirë shumë dinjitose. Nëse, tha, edhe me shkollë edhe me mektet, është përmenë që më përpara për shtone kanë përmenë, kun kanë folë për njëzit që janë të mëjë, kanë dhënë edhe me shkollë edhe me mektet. Por ato që nuk janë pasi, kërë të thotë filoni asë pa shkollë, asë pa mektet. Këto edhe me shkollë edhe me mektet. Urime. Urime e mualinë. Hullës. Më të tras, hadisi pejgamberit e sallallahu alaihi wasallam që unë në fillim, e cekra, thot, kërë në kumën të allëmë në Kur'anë o allëmë, më i mirë i për jush është ajë tiri, e mësën Kur'anë dhe atë u a mësën të tjerë, pra më të mirë, prej nesh, janë kualimit bashku me këndënës. Për hajë të gjithën, për fund, krejt për fund, të gjithë ata që kontribuan dhe të gjithë ju që jeni prezent ku, të gjithë natën, murën, pjesën, këtë manifestim, lusë Allah të në shpërblej të gjithë dhe me gjithë të frito. Selam aleykum, rahmatullahi wabarakatuh. Falënderojmë krijimin e muftisë dhe tosh për fjalën e tij të rastit dhe për fjalët të cilat i përcolli në gjë këtë manifestim. Edhe juve të cilët patët sabër durim që i ndjekët në vërmin dhe gjitha që ka u thamë në krimoni, plus edhe në era rampu që kjo që vetë majtë të ju shërbim me shërbimet e veda që ka më adria ti në gjënë të kërkëtos. Une, po, dhe u këthem edhe në erdo ti i lezoj emrët e atyre të cilë dhe t'javën diplomë, kurse kri momin e emrë të muftinisë dhe t'inda diplomë. Anesa Hasipi. Sinema Demi. Fetija Regeri. Amela Arifi. Këta që marën dhe milionat mund të dalën të të shkën poshtë në këtë. Azize Suleimani. Bejse Gullar. Berat Hiseni. Armir Mileni. Harbin Hiseni. Merat Hüseyni. Burak Halidi. Edeman Fontemir Beçiri. Orvëlla Kur'an, rajmur zemrat plot iman. Këndom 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 orvëlla Kur'an, Nain bu zemrat plot iman Këndo morvulla Kur'an Nain bu zemrat plot iman A i shkel qesi kur së fral I qon botën anë e ban A i shkel qesi kur së fral I qon botën anë e ban Ti e liber i vërtet U drafyës në këtë jet Ti e liber i vërtet Udhre fyës në këtë jet Kusht lezon do t'binet vet Në ty përekje ko me gjet
وشلت زندت بنت ذات نطي فرك يكو مجد كندو مرضو لا كرو